Po ne na ka ndodhë një, ka ik djali pej nusës. Po, s'ka ardhë hiç. S'ka ardhë hiç n'darsëm. Hiç s'ka ardhë n'darsëm. Hiç, në darsma në Gjermani, ai djali në Gjermani, ky këtu, darsma filloj, djali s'o kërkun. Pse? Se erdha, shku ka marrë një tjetër edhe dalë. Ta ma keq si unë, Po, nuk e kanë ditë edhe ku mua një herë. Po, normalisht. Po si dhe Hajtë se po vi, po vi, po vi, kërkon eci. Priti, priti, dhanë kërkon. Kërkon. A ndodh kështu me dështu naj datë naj herë? Po. Po, Për një me? Që keni Po, thonë ndodh. dytë një zëri? Po. Po. Kena Pse, mundëzu. pse dështojnë zakonisht nash? Shumë arsye ka këta çifti nga një herë po shpejt po dashurohen. Tani shpejt po çdo dashuri kur është me shpejtësi përfundon shpejt. Nuk na vjen mirë as neve, sepse Jo. mbi të gjitha është jetë, që kanë me vazhdu bashkë. Na ka ndodhë shumë rrallë, na ka ndodhë dhe i kanë gut vadet ma heret. E vërtetë. Është caktu Ja, me i data, gut. e Me i kanë- gut të bo trend. Po, S'po e, ki gjare. Por, na ka ndodhë edhe ke munda çifti. Një javë për çka para, ju dy thojnë, më javë për interesant? para, më ka ndodhën edhe një ma interesant ka ndodhë tjetra. Se unë kum nisi, i vajzat ikin, nuk martohen. Po njëna ka ndodhë një, ka ik djali pej nusës. Po, s'ka ardhë hiç. S'ka ardhë hiç n'darsëm. Hiç s'ka ardhë n'darsëm. Hiç, n'darsma në Gjermani, ai djali në Gjermani, ky këtu, darsma filloj, djali s'o kërkun. Pse? Se erdha, shku ka marrë një tjetër edhe dalë. Që shumë një qatë momente, po më interesant zoti mos E e kjo po. është e rëndë pak. Po, normal, si normal, nuk ndihem mirë në ato qaste. Për një e rëndë, për familje e rëndë, për dy familje e rëndë. Qysh e pritën familjar, qysh ja dha juve lajmin që s'ka darsëm se s'ka ardhë djali. Këta ma keq si unë, nuk e kanë ditë edhe ku mua një herë. Po, normalisht. Po si dhe Hajtë se po vi, po vi, po vi, kërkon eci. Priti, priti, dhanë kërkon. Kërkon. Nata Edhe kjo erdh, na ka plaka ndodhur. s'erdha, Edhe që kjo na ka shukon e ndodhur, konga. po. Edhe kjo ka ndodhur. Kështu që mos ndodhshin valla, të Jo, pas parasysh që ti inshallah, shumë mirë e the. Kërkuj me si raft, Kërkujt mos i raft. se është e rëndë. Për dy familje të rëndë, jo veç për njërën. Kështu që do me thonë që si rast se pas ka halon, kam menu që i kanë qitë i kanë lënë. Por ma rrallë janë tash, po inshallah nuk përsëritet. Inshallah.